sot e gjithë vëmendja është pikërisht tek rasti Vis Martine? Patjetër. Sepse ka një gjë shumë interesante tek rasti Vis Martine, por do duhet të lexoj nga gazetarët me shumë vëmendje njoftimin e policisë shtetit. Sepse të thuaj operacioni Golden Bullet dhe rëmbim dhe zhdukje personi, që ka do thoi që në këtë rast kam një loj SPAK-u. Janë tre prokurorët e SPAK-u, të zile përmerë me operacioni Golden Bullet, Altin Dumani, që tashmë është dhe kryetari SPAK-u, Doloresa Musabili dhe Behar Dibra. Dhe në momentin që ty të hynë loj operacioni Golden Bullet, do të thoi që kanë dyshime për inskenim të të gjithë situatës. Pra policia në momentin që ndërhyri ka dyshime për inskenim. Si pas informacioneve që nimi mundur sigurojmë, sepse normalisht është shumë e vështirë të flasësh për operacionin Golden Bullet, duke qenë se gjithë informacioni ruhet, por dhe nga ana tjetër është prokuroria Kurbinit, që jeton rrëmbim dhe zhdukje personi që e ka klasifikuar si informacion. Pra nuk do që t'i bëhet asgjë publike. Si ka mundësi që ndryshojë gjithë pista? Pra nga sepse prevalon, unë kam thënë gjithmonë, ka raste që thuaj që ishte i vdekur pas të informacioneve. Po pra po, ku unë personalisht nuk e ndaj dot.